kudo në të gjithë vendin edhe në Durrës gjatë 24 orëve të fundit janë përkeqësuar ndjeshëm kushtet atmosferike të motit. Shiu dhe era ka qenë prezente gjatë gjithë natës së mbrëmshme, ndërkohë që në orët në vijim pritet rikthimi i rreshjeve të shiut. Drejtoria e përgjithshme detare njofton se në bazë të komunikimeve të kapitenerisë së portit të Durrësit me kapitenerin e portit të Barit, si rezultati përkeqësimit të kushteve atmosferike në zonën detare të Barit, si dhe nga konfirmimi i agjensive detare, sot në datën 10/2023, tragetet e linjës Durrës-Bari-Durrës nuk do të nisen nga portet respektive. Kompanitë e lundrimeve do të respektojnë detyrimet që lindin nga anulimi i lundrimeve, ndërkohë që për çdo informacion mund të kontaktohet me agjensitë detare. Për çdo ndryshim të situatës do të ketë informacione për media APD.